Një mirë këtë sërish bashkë në këtë transmitim të drejt për drejt në RTS 24. Do të flasim së pari për ndërhyrjet në rastet e emergjencave dhe të ftuar në studio. Kam Olton Bibën, është koordinatori ndihmës së parë pranë kryqit kuq Dega Tiranë. Faleminderit që më jeni bashkuar në studio. Faleminderit ju për ftesën. Kur ishe kuq në fakt prej vitesh, ushtron misionin e ti edhe në vendin tonë, në ndim të njerëzve në nevojë edhe përmes forcës vullnetarizmit. Ndima e parë është një prej shtyllave ku mbështetet angazhimi i kryqit kuq. Si ofrohet njohurit, trajnimet në rastet e këtij drejtimi, pra ndihmës parë, ofrimit ndihmës parë? Atëherë, faleminderit edhe njëherë për ftesën. Programi për përgatitje për katastrofa dhe ndihmën e parë është një ndër programet e kryqit kuq. Siç dihet prej vitesh, ne ofrojmë shërbimin e ndihmës parë në prag të marrjes së patentës. Normalisht, shërbimi ofrohet në kurse 2 ditore, 2 ditë nga 4 orë si kurs. Dhe është një kurs teoriko-praktik ku çdo person, çdo individ në përgjatë këtij kursi mëson, si thua, njohuri teorike të ndihmës parë, gjithashtu dhe praktikon ato veprimet të ndihmës së parë për ta mësuar sa më mirë të jetë mundur atë. Ideja është që të dihet të ndërhyet në momentet e aksidenteve, por ndërkohë misioni juaj apo angazhimi juaj nuk është i fokusuar vetëm tek ky moment, por edhe bashkëpunoni me institucione të tjera apo jo? Po, kemi edhe bashkëpunime me institucione të tjera që mund të jenë shkolla, kopshte, çerdhe, të cilat kemi një bashkëpunim dhe ku trajnohet stafi apo nxënës apo studenta atyre shkollave. Gjithashtu, kursi ndihmës parë ofrohet edhe për institucione që të cilat certifikohen në përfundim të kursit për stafin që ata kanë, që ata dëshirojnë të trajnojnë. Sa e vështirë është të mësosh se si të ofrosh ndihmën e parë? Nuk do të thoja që është shumë e vështirë, por mungesa e informacionit për vite me radhë për sa i përket ndihmës parë këtu ka bërë edhe një, si thua, të ketë një neglizhim për sa i përket ndihmës parë, por që do i ftoja që të gjithë që të kishin një dëshirë më të madhe për sa i përket ndërhyrjes në një moment aksidenti, sepse ndihma e parë ose ndryshe minuti parë, minuti ardhë, siç quhet ajo, në shumicën e veprimeve të saj mund të rezultoj jetë shpëtuese për personat e aksidentuar. Tashmë prej vitesh ju e ofroni këtë lloj trajnimi. A shihni ndryshim sa i përket mendësisë së atyre që vinë për të trajnuar? Mbaj mend që vite më parë pjesa e trajnimit për ndihmën e parë shpesh neglizhohej nga ata që ishin pjesëmarrës në trajnim. Sigurisht ka të bëjë me tipin e individit. Normalisht ka persona që e neglizhojnë, ka persona që e dëgjojnë me shumë interes, duke qenë se mund t'ju ketë ndodhur qoftë edhe të kenë rastisur një aksident automobilistik, të jenë persona të cilët kanë dhënë ndihmën e parë, apo edhe në aksidente të ndryshme me familjet e tyre, dhe kjo gjë ka bërë që të duan akoma më shumë të mësojnë për ndihmën e parë, për të ndihmuar në mos jo masivitetin ata familjarët e tyre që nuk ndihen mirë për gjatë një aksidenti. Megjithatë, një rol të rëndësishëm luan edhe pjesa e ndërgjegjësimit të fushatave ndërgjegjësuese. Sa të angazhuar jeni ju për të ofruar fushata ndërgjegjësuese? Gjithmonë kemi qenë të angazhuar për të kryer fushata ndërgjegjësuese, për ndihmën e parë normalisht, kryen konkurset në 39 degë të kryqit kuq në Shqipëri, konkurset ndihmës parë me nxënës të gjimnazeve, dhe të gjitha këto konkurse kryen në një ambient hapur në qendrat e qyteteve për të ndërgjegjësuar gjithmonë masën për të dhënë ndihmën e parë në rast të aksidentesh. Në sezonin turistik veror, kemi hasur vazhdimisht raste të turistëve për shembull të bllokuar në zona malore apo raste të zjarreve ku kërkohet ajo ndërhyrja emergjente dhe ofrimi i ndihmës së parë. Ju së fundi, nëse nuk e bëj, keni realizuar një simulim me disa nga organet që janë të angazhuara në dhënien e ndihmës parë dhe kryerjen e ndërhyrjeve emergjente. Apo çfarë ka qenë konkretisht? Po, së fundmi, javën e kaluar kemi qenë të përfshirë në një ushtrim simulim, si të thuash, në bashkëpunim me Qendrën e Vullnetare të Emergjencave Civile, ku ky simulim ishte në komunën e Dajtit, ku ishte inskenuar që disa persona kishin mbetur të ngecur, gjithashtu kishte edhe situatë zjarri. Kryqi kuq shqiptar, duke qenë se ka kryer edhe ndihmën e parë të avancuar, kishte rol transportin dhe ndihmën e parë në kampet e krijuara atje, dhe më pas transporti për në spital kryer nëpërmjet ndihmës së shpejtë nëpërmjet ambulancës.
Roli në këto është, ose qëllimi këtyre simulimeve ushtrimeve është koordinimi i shërbimeve dhe emergjencës që ne kemi në një rast aksidenti apo në një rast si të thuash fatkeqësie natyrore. Mirë do të ishte që ne ta kishim demonstruar se si ofrohet ndihma e parë, por edhe për shkak të mundësisë teknike që kemi në një studio lajmesh, ishte e vështirë që ta bënim këtë demonstrim. Megjithatë, Olten, mund të na rendisësh ato gjëra që duhet të kenë parasysh qytetarët në momente kur mund të ofrojnë ndihmën e parë, ndoshta mund t'i orientojmë edhe ku mund ta shohin stimulimin, ndoshta në po them materialet e ofruara nga kryqi i kuq. Përsa i përket temave që rënditen në kurset e ndihmës parë, dihet që niset me kapacitetet e një dhënësi ndihmës parë, deri ku janë limitet që ai ka, pra të mos marrim kompetenca të tjetër kujt, kompetenca të mjekut në rastin e ndihmës parë, sepse mund të dëmtojmë akoma më shumë personin. Më pas janë veprimet që demonstrohen dhe praktikisht, duke nisur me demonstrimin e masazhit kardiak dhe praktikimin nga ana e personave të ndryshëm, me trajtimin e mbytjeve, me plagët hemoragjike, me bllokimin e një hemoragjie si thua, me trajtimin e thyerjeve, trajtimin e djegjeve, e të tjera tema që i përfshin kursin ndihmës parë. Sa e vështirë është ndërhyrja për ndihmën e parë në rastet e aksidenteve? Ky është edhe qëllimi i atij trajnimi, atij kursi që bëhet përpara marrjes së lejes së drejtimit në fakt. Vështirësinë më të madhe do quaja pjesën e ruajtjes të qetësisë nga ana jonë, sepse si popull mund të jemi një ndër popujt më human, pra shohim një aksident dhe mbi kokën e personit të aksidentuar mund të kesh 20 apo 30 persona të cilët duan ta ndihmojmë, por problemi më i madh është me mungesën e informacionit që ne kemi. Kështu që të parën gjë që do rendisja si që mund të mësojmë për sa i përket ndihmës parë është ruajtja e qetësisë. Ruajtja e qetësisë normalisht që fitohet duke patur sa më shumë informacion për ndihmën e parë, pra të dish se si të veprosh në zonën e aksidentit, sepse nëse nuk di se si të veprosh normalisht dhe paniku do të jetë më i lartë dhe veprimet do të jenë të gabuara tek për sa i përket ndihmës parë. Si mund të vendoset bashkëpunimi me kryqin e kuq nga institucionet të ndryshme, qoftë ato private, për të marrë këtë lloj informacioni? Ka kërkesa nga institucionet private, duke ditur që ne ofrojmë prej vitesh shërbimin e ndihmës parë, kërkohet një informacion në DEG apo në selin qendrore për sa i përket numrit të personave që do të trajnohen dhe të tjera të dhënat që ata kërkojnë, dhe ne vendosim pastaj që të dërgojmë dikë prej instruktorëve tan për të kryer kursin e ndihmës parë në institucione apo edhe në shkolla kopshtetëre, siç folëm pak më parë. Deri tani, nëse mund të bësh një përmbledhje të atyre institucioneve ku e keni ofruar, çfarë tipologjie kanë institucionet që e kërkojnë? Institucionet private, se institucionet shtetërore i përmendëm, institucionet publike përmendëm pak më parë. Tipologjia është e njëjtë, domethënë për të gjitha institucionet, për shembull, varet edhe nga institucioni në të cilin ata me çfarë punësh merren, si thua, aktiviteti merren. Për shembull, në kantiere ndërtimi kërkohen të tjera specifika, janë më shumë të interesuar, si thua, për pickimet nga gjarprint apo nga insekte të ndryshme, janë më shumë të interesuar për thyerjet, për imobilizimin e thyerjeve. Ka institucione që kanë më shumë interes, si thua, për masazhin kardiak, por ndihma e parë trajtohet njësoj në të gjitha institucionet dhe më pas në varësi të kërkesave mund të përshtatemi pak a shumë me institucionin ku ne shkojmë për të bërë kurs trajnimin e ndihmës parë. E tham disa herë që nevojitet të kesh bërë kursin e ndihmës së parë përpara se të pajisesh me leje drejtimi për automjetin, por sa të interesuar janë aplikantët, po them, në momentin që paraqiten për të kryer këtë kurs? Dhe si ka ndryshuar interesi vit pas viti? Siç e tham edhe pak më parë, varet shumë nga tipi personit për sa i përket interesit të ndihmës së parë, por ka një interes në rritje, ka një trend në rritje. Shumica e personave nga sensibilizimet e ndryshme që janë bërë kanë interes për ndihmën e parë. Prej kohësh është një detyrim që të kryesh kursin e ndihmës parë përpara se të në pragë marrjes patentës, por edhe interesi personave të përfshirë në trajnimin e ndihmës parë është në rritje. Mund të themi që është në rritje. Kryqi i kuq funksionon me bazë vullnetare, apo jo? Ti vetë si e përfshirë në këtë organizm? Unë jam përfshirë vullnetarisht në kryqin e kuq shqiptar. Më shumë jam përfshirë në programin e ndihmës parë që nga koha
e vullnetarizmit, si thua, dhe vazhdoj akoma të jem pjesë e programit ndihmës së parë. Çfarë tërhoqi fillimisht? Ndoshta edhe për të prezantuar atyre të rinjve që mund ta shohin si mundësi vullnetarizmin. Çfarë tërhoqi, çfarë të bëri përshtypje? Normalisht për sa i përket pjesës kur unë jam përfshirë, të tërheq të gjitha aktivitetet e ndryshme që mund të kryejmë aty, qoftë konkurset e ndihmës së parë në të cilat jam përfshirë, pjesa e durimit të gjakut, programi social që merret me jo vetëm, por merret një nga detajet e tjerë është shpërndarja e ndihmave për personat në nevojë, dhe të tilla aktivitete plus misia, gjitha aktivitetet që përfshihen aty kanë qenë një shtys që unë vazhdoj të jem akoma vullnetari kryqit kuqe. Dhe pse ke zgjedhur pikërisht ofrimin e ndihmës së parë, ku tashmë je edhe koordinator? Mendoj se ishte pjesa ku më përshtatej më shumë për të vazhduar qëndrimin në kryqin e kuqe. Olxan, të falenderoj shumë për këtë intervistë në RTS24 dhe ju uroj suksese në misionin tuaj. Faleminderit dhe juaj.